Pas krizave mjedisore, ato të cilat kapluan fillimisht para ca kohësh Tursin, e që vazhduan pastaj me Kavajën. Tymi, Flaka dhe Helmi që pushtoi Fieri, tashmë radha i ka ardhur Shijakut. Nuk është thjesht një paftësi menaxhuese e lënies së mbeturinave, plehrave, rrugëve pa kontroll, duke vendosur në rrezik shëndetin e njerëzve, por është thjesht një skemë pastër kriminale, mafioze për të zhvatur buxhetin e shtetit. Një skemë e cila po përsëritet. Durrës, Kavaj, Fier, tashmë Shijak, me Gjasa edhe në qytete tjera. Një skemë e cila është fare thjesht. Fillimisht lihet në mënyrë të qëllimshme. Mbetjet, plehrat, rrugëve të qyteteve, duke vendosur në rrezik jetën e njerëzve e duke ndotur ambientin. E më pas duke krijuar natyrshëm edhe një krizë mjedisore. Një krizë mjedisore e cila shërben si alibi për të gjetur gjoja një zgjidhje e cila ka një kosto. Kosto e cila është pikërisht zhvatja e buxhetit të shtetit. Në fakt, zhvatja e taksave të qytetarëve.